avokatët për fat keq erdhën dhe bën politik në pra kërkuan mëshirë nga deputetët ndaj klientit të tyre. Përgjigja jon ishte e qartë që mëshirë për ata që abuzojnë me detyrën, mëshirë për ata që bëjnë korrupsion, mëshirë për ata që shpërdorojnë besimin e qytetarëve dhe nga të pastre bëhen me 2, 3 apo me 4 apo me 5 vila nga veprimtari korruptive, nuk ka për të patur kur të paktën për sa i përket deputetëve të opozitës. Jo, nuk e deklaruan vendolljen e zotit Ahmetaj, pra ata deklarojnë që nuk e din, pohuan që kanë komunikuar me zotin Ahmetaj, pohuan gjithashtu që zoti Ahmetaj do kthehet. Pra, ky ishte pretendimi i tyre. Ndërkohë që qëndrimi jon ishte i qartë që zoti Ahmetaj do duhet ishte kthyer